السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, me lejen Allahut subhanahu wa taala do të ndalemi sot në përgatitjen e xhenazës. Në përgatitjen e xhenazës. Tham që në momentin e parë që i del shpirti robit, duke qenë se lirohen edhe muskujt e trupit, atëre, do të thonë, ka shumë gjasa që goja, nofla e poshme të rije hapur, dhe duhet patjetër detyrimisht me ja lidhur gojën me i cop, direkt do të thonë, sa ndron jetë robi dhe del shpirti, duhet të lidhet goja që në mënyrë që mos të ngri, edhe ngel hapët, edhe lidhe sa dush, mirë po, ajo ka ngri, tashmë dhe ngel gjithnjë hapër, dhe është një pamje jo fort e mirë, do më thonë, për dvdekmin. Pra, lidhet goja direkt. Gjithashtu, thamë përmendëm që syri shikon shpirtin kur del, pra ngelin edhe syt, ngelin hapët, edhe syt, ngelin hapët. Edhe syt, do më thonë, myllet goja, i mbulohen edhe sytë, do më thonë, i ulen që palat e syve. Në që mos të duket një pamje jo fort e këndshme, do më thonë, për dvdekmin. Këto në momentet e para. Gjithashtu vlezër, thamë që duhet me i lëvizur kyçet dhe gjymtyrët. Me i lëviz kyçet edhe gjymtyrët, do më thonë si tip masajji, lëvizit kyçeve dorëve, të krahëve, të këmbëve, në mënyrë që tjetë sa më i leht gjatë larjes. Se ka shumë rase, kur kufoma ka ngrir, është shumë e vështirë që me u lëviz, me u kalanis, kur i thonë po. Është e vështirë. Jep siklet vetës. Jo, në këto momente, direkt dikushi, letë marri dhe të filloj të lëvizit kyçeve dorëve, ti lëvizi krahët, ti lëvizi këmbët. Gjithashtu tham që i mshohet edhe pak barkut leht. I mshohet barkut leht, në mënyrë që të dalin çka për dal për jashtëqitjes, në mënyrë që dalin çdo gjë për jashtëqitjes. Gjithashtu nuk është mund ta ngrem edhe pak kufomën, më thonë që të marrë një përulje sikur është duke ulur, në mënyrë që sa më shumë t'i dalin ato jashtëqitja që kur të lahet dhe të pastrohet, mos të ketë më çfarë më dal prej trupi, edhe të bëhet pis qefini, edhe të bëhet pis qefini. Në këtë kohë, dikushi le të merret të bëj gati vendin e larjes. Të bëj gati vendin e larjes, ku të jetë më e mira, më e praktika, më e lehta në mënyrë që ujti të hiki edhe të rrjedhi. Pa u vunë siklet, në qofë se banjo është e madhe, e boltshme, aty ose në vend tjetër, aty ku tjetë më e leta, që më u kalanis dhe me la xhenazën. Më u kalanis dhe me la xhenazën. Vlezën dashun asë njëherë dhe në asë një moment mos me vonu xhenazën. Në asë një moment. Pra, mos rri me u morë e letë tjetërin aty, ku fomen edhe, fillojnë të bo listat, e kush kë do thirim, kës do thirim,
kë kemi harru, kës kemi harru, ku do e bëjmë dregën, ku do e bëjmë këtë, ku do e morim arkivolin, e më thetë thash, meru një herë, me gadit, dikush i let meret me këto punë, por se i pjesë e mirë meren me xhenazën, sa i duhet regullu, pra duhet gadit, se ka përgjësi në ratë parë, ndaj kufomës, ndaj trupit të robit. Pra, bëhet gati me ujë të bollshëm, në mënyrë që mos ngeli ujti, mos rri me uprit, do me thonë, ha, sa ku të bim ujtin, ja, të bëhet ujti gati, të merët me këtë punë. Duke u boveni gati, atëhere, masi janë i liru edhe kyqet e dorës e gjitha, këmve, kyqet gjymtyrët në përgjithsi, masi është mundu me u siguru që edhe nga jashtëtia nuk pritet të dalë gjë më, do të thonë shtyp. Deri ai sa ta merr meje, do të thonë se mund të jetë liru, atëherë fillohet dhe i hiqen rrobat, i hiqen rrobat. Dhe zëndashun, para se me dalë kelarja, duhet me ditë që personi më përparësor në larjen e xhenazës është më i afërti. Burri mund të lajë gruën e vet, e gruaja la burrin. I dashmion sallallahu alaihi wasallam i ka thonë Aishës, po të kishe vdek para meje, do të të kisha la me durët e mia, do të kisha gadit me durët e mia. Dhe Aishja radhiyallahu anha, masi pa të ndru, kishte kohë që kishte ndru jetë profeti sallallahu alaihi wasallam, thotë, po të rikthente në i herë shiriti, nuk ka pas për t'ala profetin sallallahu aleyhi wasallam vetëm se gratë e veta, vetëm se gratë e ti. Pra në qovë se do t'u pyqa, do këthesha një herë, atëherë nuk ka pas për t'ala profetin sallallahu aleyhi wasallam vetëm se gratë e ti. Dhe Ebu Bekrin radiallahu an, e patlon edhe vasijet, e patlon, dhe me thonë, me emanet, që talaj gruja e ti, edhe e kala Ebu Bekrin radiallahu anhu, e kala gruja ti Esma bint Umejs. Pra, gruja la burin dhe burin la grun, nuk ka asi problem. Pastaj, i afërmi e më i afërmi, djali vet, fëmit, vlaj, baba, gjyshi, fëmit e vlezenve, pa, i afërti e më i afërti. Pra dhe e vlezen, po, e sjarëm këtë mesele se shpesh herë, pre të obje, ha, kush në agadisi, kush di me të gadit xhenazën, kush di me e la, këneja ne, rrinë të morë, këneja ne, meri një këtu, meri një atje, jo mërë dhe. Gjise kushi, robin e vetë, agadisi vetë me durët e veta. Ska për të dashaj tjetëri më shumë, se sa do e du shti. Asi herë, zbova ki. Pra gjise kushi me ditë, nuk është një diçka e vështirë, nuk është një diçka që ka në gjotë modhen këtë mesele. Ashtu si kur se la robi trupin e vetë, ashtu do laj dhe xhenazën. Do laj trupin e tjetër, e tjetërit. Ose nonat, si që lajnë kalamojt, po një ashtu. E njëta punësht, i njëti proces nuk ka në gjotë modhe. Edhe ke gratë vlezën, e la nona, e la motra, e la goca vetë. Pra, kush gru tjetë më e afërt me te? Ose këta këtë lonë në emanet. Tu mlaj filoni, tu mgadisi filoni, nuk është problem. I qohet emaneti në vend. Por se më përparsor janë të afërmit e të vdekmit. Burra qofshin ose gra. Ndodh që s'ka burra me e la xhenazën. Ose vdiq i gru e s'ka gra me e la xhenazën. Atëhere, mundet me la personi më i afërt i këti burri, do më thonë, në qovë se do të s'ka burra me la një person, atëhere, prej grave mund t'jenë më të afërtat. Dhe e kundër ta, në qovë se dhe si gru s'ka gra që me la, atëhere, mund t'alaj më i afërti prej burrave, më i afërti prej burrave, vllaj, gjaja, daja, më i afërti prej burrave. Mirë po, duhet me pas parasysh, nuk i hiqen rrobat edhe lehë pas i gjo, i mulohet trupi, trupi duhet jetë i mulu, se nuk lejohet
me pa auretin e tjetrit. Ashtu sikurse nuk lejohet me pa auretin kur je I gjallë, ashtu nuk lejohet me pa auretin e tjetrit kur është I vdek. Pa nuk lejohet me pa auretin. Duhet mulohet trupi gjithë. Nëse nuk ka ndaj të afërm ky burr ose ajo gru, atëherë I pjesët dietare thonë që I jepet tejemum, pse nuk I lejohet burrit huj me prek gruën e huj. As gruas me prek burrin e huj. Por se jepet tejemum, edhe lehet me aq. Kjo ku njeriu është I hum, s'ka njeri të afërm, nuk e merr njeri me e gadit. Kjo është në masën më ekstreme. Po alhamdulillah, ka besimtar akoma e besimtare. Ai që duhet laj xhenazën, edhe e kemi përmend, po e përsërisim, duhet të jetë njeri me emanet. Mos tri dhe të hapi të llallin për gjonat që ai mund shohi. Në qoftë se sheh, në një shenjë, jo fort këndshme, për atë të vdek, për atë që person që ka vdek, mos tri të hapi të llallin edhe të qithësi të fshehta. Jo ishte kështu, jo boni këtë, ju nxif tyra ju bos këter, e u bo kështu, e u bo ashtu, jo. Me mulu. Ah, nëse shef në shenjë të mirë, gjithse kushi do më ngju fjalën e mirë. Po, flet në diçka, në qovë se ka pa në shenjë të mirë, I ka dalere mirë. Ai besimtarit mirë, I e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe I qeret mirë ku vdek. Sikur se kanë thonë sa djetarë, në gjatë sikur është duke flejt gjumë, smeret vesh fare. Pra ati besimtarit mirë. Ama në qovë se sheh, gjona që nuk janë të këndshme, atëherë mos me I përfol. Mos me I përfol. Bukur, u bëgë veni gati, atëherë meret personi, gjvishet, I hiqen robat, I hiqen teshat, nëse, se shpesherë në që robat e të vdekmit, robët I kanë I qik zit. Në qovë se kanë e gjo që mund përdoret, lahet, shplahet, oja jep në I fukaraj, ona I personi, o I përdor vetë, nuk është problem vlezen. Në qovë se është në I robë që është përdor, mund të përdoret. Ka garderobën e vetë, kapin I morin, I djegin, jo falak ne, jo vlezen. Gjonat që mund të përdoren, mos me I shpërduru këtë. Laj, shplaj, ka njerëz bëllë që janë nevojtar. Ka njerëz bëllë që janë nevojtar. Ato që nuk mund përdoren, po, lidhen me kujdes edhe hiqen. Pra, hiqen robot, gjveshet komplet nga trupi dhe mbulohet aureti, për burrat nga kërthiza deri ke gjunjt. Kurse për grat I gjithë trupi, do më thonë, nga qafa deri në fundin e këmbëve. Me pas për asysh, do më thonë, edhe nonat e ato që mund të bjë rasti me lana I xhenoze, por se kur se si, mos me ju heq, po jo me vunaj, ne qërqaf, ne copë që kur laget me uj, duke trupi gjithë. Ne I diçka që nuk e tregon trupin, nëse laget. Edhe kjo duhet me pas parasysh. Oshtë e mira, nëse gjindet, me pas prezent, një loj pluri, është një gjethe që e cila bluhet, bëhet pluhur, që përdoret gjatë larjes. Ajo quhet sidr. Duket se disa vlezën kanë sjell edhe këtu nga ajo. Sidr është bë shkum ajo, hudhet ke ujti dhe bën shkum, si shkum sapuni. Ajo le erë të mirë, do të thonë e freskon trupin. Është edhe një bim tjetër që quhet kafur. Edhe ajo, kjo lehet për në fund fare. Edhe ka edhe një veçori, sikur se thonë, që largon edhe insektet nga trupi. Pra, ato momente, largon edhe insektet nga trupi, e ka vetit vetën që nuk I afrohen insektet. Si janë këto? Me shampo, me sapu, çfarë tjetë prezent. Rëndësishme është që të lahet e të pastrohet në mënyrën më të mirë. Thamë që me pas ujtë bolëshëm. Masi hiqet, pastrohen, hiqen teshat e trupit, atëherë fillohet dhe I hudhet ujë me bolik. Derisa nevoja çfarë mund të ketë dalë nga trupi,
t'men, pastrohen. Do më thonë, gjëja parë që bëhet, pastrohen, ato janë shqitjet e trupit që mund të këndalë. Med, pastrohet mirë, për sëri, se duke I hudhë ujë, noshta, mund të lirohet akoma më shumë, mund të ketë edhe jashtëqitje tjetër, ma si sigurohet robi që nuk ka më jashtëqitje, atëhere fillon larjen e rregullt të xhenazës. Të jetë teke, larja, të jetë tek, 3, 5, 7, 9, sa të ketë nevoj. Jo me për shpërdoru më bo vezvesli, Por se në atë mënyrë që me qenë I sigur që është lash, plash, regullu në mënyrën më të mirë. Në mënyrën më të mirë. Tani, si do lahet xhenazja? Ashtu, si kur se kemi folur për larjen e trupit. Kur me robi gusull, do laj trupin, me gusull, ditë në gjumë. Qarë bon? Kemi thonë që prej synetit është që me mori abdes, pala komët, edhe pastaj fillon nga koka, Duke la anën e djathtë, anën e majtë, pastaj marrëjmë me këmbët. E njëjta gjë ka për të ndodhur. Pra fillimisht I jepet I abdes. Fillimisht I jepet I abdes. Nuk I futet ujti në gojë dhe në hund, porse merret një copë, një fashon, një diçka, ke gishti, laget me ujë edhe I fërkohen hundët, I fërkohen edhe dhëmbët me një copë të lagur. Pra nuk futet ujti në gojë dhe në hund, po I fërkohet me I copë të lagme. Masi jepet abdes, fillohet duke u la me këtë ujtin I cili ka shkumën e kësaj si dritë që thamë, ose me sapu, edhe lahet herën e parë duke e mështjel dorën me I copë. Duke e mështjel dorën me I copë. Me përdori sfungjer I copë I diçka, dhe me thonë, e mështjel dorën robi, me kujdes, sepse I vdekmi lëndohet ma gjo që lëndohet I gjallmi. I vdekmi lëndohet ma gjo që lëndohet I gjallmi. Pa përfytyroje vetën tate si e la, si e fërko, ashtu la e fërkoje dhe te. E lave I herë me shampo kokën, fillo trupin me sapu duke fillu nga ana djathtë, dil ka ana majtë, nuk është problem me morë një, dy, tre veta në mënyrë që ta ndihmojnë ate që la xhenazën, Dikush I hudh ujë, dikush I ndihmon që me lëviz, pa më u qenë gjendshëm. Dhe fillohet, thamë, ana e djathtë, ana e majtë. E lave I herë, e la përsëri për herë të dytë. Noshta, gjatë larjes, fillon prapë, mund të ketë jashtëqitje. Robi, mund të ketë jashtëqitje. Do të thonë, robi e përsërit larjen disa herë, derisa sigurohet. Mirë po, Në është ta mund të ketë rrjedhje, mund të ketë, mund të vazhdoj. Ose dikushi mund të jetë, mund të ketë qenë vra me armë zjarri, mund të rrjedhë I gjak. Ka rase për shkakun ke morgu që e qepin. Po, në është ta prap plaga mund, kur preket me ujë, mund të filloj të rrjedhje për sëri. Atëherë blokohet me naj fashon, me naj diçka në mënyrë që mos ketë rrjedhje. Edhe, në qovë se ka jashtëqitje të vazhdushme, Atëhere meret pambuk dhe blokohet vendi jashtëqitjes. Meret pambuk dhe blokohet vendi I jashtëqitjes. Pastaj, lahet, shplahet dhe tham që në herën e fundit, në qovë se gjindet, me ju hudh kjo që përmendëm ka afur. Kë ujti I funit që doja hudhësh, me ju hudh këtë pluhurin që quhet ka afur. Se tham, I jep një aromë të vdekmit, gjithashtu I largon prej ti insektet. Gjithashtu I largon prej ti insektet. Masi u la, u shpla, atëhere, merit I copë e thatë, edhe fshihet. Dhe një gjo vlezën të dashun, xhenazja nuk preket flokët, thojnët, mjekra, çdo gjo nuk preken. Lehet ashtu si kurse është. Ka kush ka thonë prej dietara që ja heq thonjte ato, porse lene, më mirë lene me atë që është. Edhe në qoftë se do I heqësh ndonjë gjë, do I heqësh flokë, atëherë këto flokët thonjte mblidhen edhe lehen me te. Mblidhen dhe lehen me te. Duhet me ditë se shpesh herë, kjo nuk është me u bo robi vezvesli, po kjo është me morë shkaqet.
Prandaj tham edhe që duhet ketë emanet robi që e la xhenozën. Se shpesh herë nodhin që në shpirt lik merr diçka në shenjë ka I vdekmi dhe e përdor me I bokë që robët. Aty në Zoti u hart hakut. Këty në rob që merren duke bëj gjona tilla. Por se robi duhet me qenë vigjilent, me mor masat. Domethënë, prandaj edhe gjurmët e të vdekmit, e çdo gjë të vdekmit merren edhe lehen me te. Në mënyrë që Në shpirt keq, mos të abuzoj me to. Në shpirt keq, mos të abuzoj me to. Gruja që ka flokët e gjata, gruja që ka flokët e gjata, I bohen flokët gërshet. I bohen flokët tre gërsheta. Ajo që I ka flokët e gjata, do më thonë grat, masit latë, masit shplahet, masit tjetë fa deri diku, mundohet që me ju bo flokët tre gërsheta dhe I lidhen për para I lehen për para e morëm gjenozën e lam e regullum tham tre her pes her shtat her numër tek tham mund të përdorësh sapunin shampon I her, dy, tre a I sa ti ta merë menje sa la shpla në mënyrën më të mirë Pastaj, bohemi gati me regullu qefinat. Bohemi gati me regullu qefinat. Dhe me lejnë Allahot subhanahu wa ta'ala, gjumon tjetër, do t'i shpjegojmë thelësisht se si regullohet qefini. Besimtari, muslimoni është e mira që dvdekmin e vetë me mështjel me qefina. Ne shofim shpesh tashti, edhe shpesh herë nodhin edhe debate në për familje, Fillojnë duke I vesh kostume. Qefini është më I rahatshëm. Edhe I dashmijon sallallahu alaihi wasallam I kanë nxit besimtarët që me përdor qefinin rrobën e bardh edhe me I mbështjell me të dvdekmit. Elusim Allahun subhanahu wa taala që t'i fali gjunahet tona. Elusim Allahun subhanahu wa taala që t'i ngrej gradat tona. Elusim Allahun subhanahu wa taala që t'na e bëj neve mbylljen të mirë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti ngrej gradat tona në xhenet, na bashkoj kështu sikurse jemi bashkërisht në xhenetet e larta. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që askush I prej nesh mos të dali prej kësaj xhumaje, vetëm se me gjunahe të falme. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala të na begatoj neve në vetët tona, në familjet tona, në pasurinë tonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti ndihmoj muslimanët kudo ku janë. وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله